As po më beson. O, po, të të besu jam, po po du mi pyet se po më do këtë shumë shtrajt. Ma e lira plus është. Kjo pyetje në shkon për qikat. Elona të më thonë, unë më vinë një sa ke? 160 euro. 160 euro për me ble një lepak për qerpek. Edhe mu po më do këtë shumë shtrajt, kjo po thot janë çmimet bazike. O, zot, kallzoni be qika, kjo është lepake ma i liri që mosh me gjetë në treg. Ma i lirin 120 Ma euro. i liri, 160. 160. Po, da. Mo t'i dhonë për lepak qerpekët. Po, da, se jam të lyp shumë. Shumë shtrajt. Një grua e ki si kini qenë. Kallzoni qika se nuk ka ma lirë, ka të kujtu që mosh me gjetë me 10 euro ka. 160 euro të vinë. Po, da. Hey, stop! A je ti Elona që bën reklama për ti mu? Po, unë jam. E pse po rran këtë rana, po thonë janë? Nuk është ren. A më nuk më kanë kur produktet me 0 euro. Ku e ke vënua e kodin? Po në fund atë të pagesa. E që kjo është gabimi jot? Kodin që kemi në bio e merrni e vnoni këto. Keni shumë artikuj të ndryshëm për vetëm 0 euro. Këtu e kum përzgjedh shumë artikuj të ndryshëm, po ju mundi me zgjedh çfarë doni vetë. Keni rroba për juve, për fëmijë, për shkollë, aksesore, gjithçka. Me kodin ton vetëm 0 euro. Mos harroni e keni në bio edhe vendosni tek shiriti kërkimit edhe keni me pas shumë shumë dhurata. Shfrytëzoni këtë ofertë në maksimum. Rekordi botëror është 2000, unë kam mundu sot me thy, ma shumë se 2000. S'ka shans mi bo ma shumë se 2000. Shans nuk ka. Që tri herë më të provu, s'ka shans ma shumë se 2000. Kejtë më keni pyet për këtë fustonin se ku e kum marr. Natyrisht që kum shku te Dolls Dresses, rruga Rustem Statovci në Prishtinë. Fustonat janë të mahnitshëm, keni ngjyra të ndryshme, edhe çka më pëlqen për stepri është fakti që i kanë të gjitha numrat. Për mbrëmje ose për evente të ndryshme, pa dyshim që Dolls Dresses është vend i duhur edhe më të mirë se në kur. Gjithmonë jam ndi tepër e kënaqur me Dolls Dresses. Sot një moment shumë i rëndësishëm për neve, u kon hera e parë që djali jon ka pasun prej flok, Elona e nisi më mërzit, për më ka të drejtën se kom pas galin e saj hiq, se çfarë djali ka mone, e kom di që është mision shumë i zorshëm që më nejt ky rahat, u më kemi hangër maqinat, u sillke herani hekni, po shoqër frizeri ma i miri është mixha i vet, kështu që ka pas durim, shumë kisha pas qef me avkatu djalin tem me pa çfarë facere është i baba vet. Edhe mos harroni me thonë mashallah, faleminderit shumë.